Vrejtjet e shumë ta u dhanë sot në Komitetin për Politikë dhe Financa, kur antarët e ti diskutonin për rishikimin e bugjetit për vitin 2016. Edhe kësaj radhe, pushtetit lokal, me nguti kishte ardhur urdhresa nga qeveria Kosovës për ta miratuar rishikimin e bugjetit, kështu që komunës ju dasht që të thras seancë të jashtëzakonshme. Përveç kritikave në këtë drejtim, opozitarët e komitetit patën akuza edhe në përmbajtjen e këtij dokumenti, që sipas tyre nuk jep arsyetime për projektet që futen dhe heqen me rishikim. Në të shpeshon një asesionit bloqë, më bën mua të ndihë mirë pse nuk realizohen këto projekte. Një mori projektesh e ka fjallën nuk realizohet. O shtesuse. Pse nuk realizohet projekti Baburs Sërnil Bablak Tër? Pse nuk realizohet asfaltimi Gremi Burnik Gosh e pas janë shumë një zjetë infrastrukturës? Pse nuk realizohet asfaltimi rrugës në rëndimit në mja? Në cita projektet është dorështë këtë arsytim këtë proces. Sepse ka posë vëtë të antarët kuvendit që asfaltimi rrugës për shambull muhorës për lezi e lime të asfaltohet. Dhe në qurë se thojemi nuk të realizohet, pse nuk të realizohet? Pse janë largu disa rrugë me emërtime, dhe janë shtiri disa rrugë pa emërtime të njëtën ka thonë. Për shambull thëtë, hiqet rruga në lagjen Komoglov, këto, dhe bëhet asfaltimi rrugica në Komoglov. Pse së shkruhe rrugica, që kjo, po hiq njëtën katon, njëtën fshat, njëtën lokacion, po hiq e rrugë edhe asfaltën rrugica. Kjo nuk është një, po janë disa. Hiqet Mirosh, rruga kjo, duhet asfaltimi rrugën Mirosh. Si shambull se kretë në ashti, s'po me në mojtë menë, se shumë frekë. Ose, hiqet një investim që shumë një rëndësi drejtorinë bujqësis, rregullimin toka bujqësore, ku të vetohet se vërtet janë të bojë investime dhe donacione të dhomë për me ndihmu bujqësis, hiqen të rrugë që vetë mune që i dini rrugë më shatin prelez, janë vinë 100 hektar, aty nuk mund të punohet nga vërshimi, kanalizimeve, 2-3 fshatrave, që rrugë të janë prishës, këpush të mund më shku atje. Dhe tashtë, vështë shkruhet që hiqen kjo, kjo investim ose kjo budget 50 mjera për rregullim në këto rrugëve për të kërbujësore, pas një ashtu temë. Ndërkaq, drejtori infrastrukturës Gafuri Lazi tha se projekte që janë hequr, shumica prej tyre, do të realizohen me bugjet e qeverisë e Kosovës. Ne kemë zgjerimi rrugës në Komoglov nga Gjamia deri te Logja Cërkoshve, e kemi projekt cilë faktikisht është nga Ministria e Financave, Ministria e Infrastrukturës, dhe është në listën e projekteve të Ministrisë së Infrastrukturës, edhe ka hy, faktikisht janë hy tisa rrugica me kërkesën e banorve të asfaltohen rrugicat e fshatit Komoglov, që prapë kanë me. I njëti rast është edhe të rruga kryesore në fshatin Dremjak, që është ajo, Noza, asfaltimi rrugës Ljubas Këshore të thërnë, veç është shpallë të nderi, pritet, hapët nga Ministrisë së Infrastrukturës, asfaltimi rrugës Besim Ndreqa deri te rruga e Popija e Zjecit dhe shplitët më shpallë fitusin nga Ministria e Infrastrukturës, që e ka hopë. I njëjtë rast është asfaltimi rrugës nga Mirosh nga Raqët deri te Guri i Gjatë, që është edhe kjo në Ministrinë, që kjo që është i njëjtë rast gjerimi rrugës Mirosh, Cërnil, Babosh, Thënë, që thëmë. Derisa i Lazi numëran të arsyet dhe investimet e parapara nga qeveria Kosovës, antarët e opozitës dyshonin që këto projekte do të realizohen do njëherë. Si pas tyre, pushtetarët nuk i paraqitën me letra këto që po i thonë. E pasi që shumica votoi pro këti dokumenti, që të shkojnë në mbledhjen e radhës e kuvendit komunal, PDK-ja, e cila votoi kundër, pati vretje që kryesuesi kuvendit nuk i mori fare parasysh propozimet e tyre. E këtu reagoj edhe Faru Guri. Mustaf, unë jam jores, e di shka është në përmandimi. More, lezuën litë që atët? Që në që në litë që ka? Po lezuën litë? Pashe, që kjoj propozim, vendim, ko me shku me që të propozimet juja, shqip është? Nuk ka bëti gjore, se me shku, nuk ka bëti gjore, s'ka që. Nuk ka bëti gjore, përsi. Seanca e jashtëzakonshme me kuvendit komunal të Ferizajt për rishikimin e bugjetit do të mbahet këtë të mërkurë.